Në një ceremoni solemne me pjesëmarrjen e autoriteteve më të larta vendore dhe fetare, Dom Simon Kulli ka marrë dhe shugurimin si peshkëfi i diocezës së Sapës. Detyrojon shumë të rëndë, si barion me një gartë, kërkon sot prej nesh, dhe të tjera, të kujdesim për diocezën e lashtë të Sapës, të cilës i mundon barion pas vdekjes se barion të saj, Lucian Augustinit, që ne e kujtojmë me dashuri. Duke qenë se ti, o bijir i dashur, ishte lidhur me aftësitë e dobishme dhe me ndjokjen e gjërave të kishës vendore, na dukesh i deri për të udhëhequr, pasi kemi dëgjuar kongregatën për një përshpitje dhe me këshimin e seancës e dytë të sekretarisë së shtetit për marrëdhëniet me kombet, me autoritetin tonë të lartë apostolik, të emrojmë i peshqit të Sapës me të gjitha të drejtat dhe detyrat. Arqipeshmi i diocezës Shkodër-Pult, Monsinjor Angelo Massafra, gjatë fjalës së tij vlerësoi kontributin e Dom Simon Kullit si meshtar dhe administrator i kësaj dioqeze, ndërkohë që prania e tij në këtë dioqezë sipas Massafrës është një bekim për zonën. Të dashur vëllezër e motra, zgjedhja e kësaj date për të gënduar një shëmbullim peshqor është shumë e domethënëse. Sosër se na jepë mundësi të efektojmë nivelerën në shpëtimtare të kryqën të Krishtit, i njëjtë që si flamurë, që sot e tutje Don Simoni do të mbaj sigurisht në derë në krahërojnë e vetë, që sërse përmyrë një periudë të tiri që ka pare tre meshtarë të shëgruar i peshëri të risaj kishe të biut që eshte në Shqipëri. Pas riteve fetare, Dom Simon Kulli ka bërë edhe betimin para kishës dhe Zotit, duke marrë edhe detyrën e i peshqve të kësaj dioqeze. Dom Simon Kulli ka shërbyrë për vite me radhë si meshtar në katedralen Nën Tereza në Vaudejës, ndërkohë që prej një viti mban detyrën e administratorit të kësaj dioqeze, ndërkohë që prej kësaj të njëjte, Dom Simon Kulli pason Monsinjor Lucian Augustini në këtë dioqez, duke u emëruar i peshkëfi i diocezës së Sapës.